Në të gjitha fushatat informuese të këti institucioni, gjithë është bërë në përputhje me regullat e prokurimeve publike dhe se spotet televizive u janë shpërndar tre televizioneve komtare, televizionit shqiptar, televizionit klan dhe top channel, kurse njoftimet në mediat e shkruara janë shpërndar në të gjitha mediat pas një dalim. Me këtë deklarat, zëdhënë si akreministrit Erla Mejili tentoj të bindë opinionin publik se qeveria dhe ministrit kanë shpërndar në mënyrë të drejt dhe pa abuzime Reklama shtetrore dhe vetëm në mediat komptare, por kjo është vetëm ashtrim për të gjithë opinionin publik. Ato që nuk e bëri zëdhën se si a kryeministri Sali Berisha publikimin me transparens të listës të gjithë televizioneve që kanë përfituar reklama shtetrore, po e bën Vision Plus, televizioni satelitor komptar që edhe pse i dyti për nivelin më të lartë audiencës, është përjashtuar nga lista e përfitimit të reklamave shtetrore. Referuar të dhënave të kompanisë monitorimi të medjave shqiptare, MC Monitoring duket qartë Fondet nga reklama shtetërore nuk i kanë përfituar vetëm tri televizionit komtare, si shë deklaron zëri zyrtari Berishës, por edhe mediat e tjera lokale. Gjatë vitit 2009-2010, nga reklamat e kshilët ministrave, konë më të madhe publicitare ka përfituar televizioni klan, madje më shumë se televizioni publik shqiptar. Gjatë vitit 2009, TV klan ka trasmetuar 94 minuta nga reklamat qeveritare dhe 103 minuta në vitin 2010, ndërsa të vëshë, 76 minuta në 2009 -në dhe 38 minuta në vitin 2010. E ndryshën nga pretendimet e zëdhënse së berishës, në listën e televizioneve që kanë përfituar reklama bëjmë pjesë edhe media lokale, si Ora News dhe News 24, me insasi të konsiderueshë me minuta publicitare. Po kështu Ministria e Brunqme vetëm në vitin 2010, numëron në televizionin klan 2627 minuta, ndërsa në televizionin publik shqiptar, gati 4 erë më pak, 688 minuta. Në lisën e medjave lokale që kanë përfituar nga reklama shtetërore është televizioni Albanian Screen, Kras News 24 dhe Ora News. Kjo politikë është ndjekur edhe nga ministrit tjera për vite e vite më radhë, ku, si shduke qartë, Vision Plus është përjashtuar nga shdo reklame institucioneve shtetërore. Si për të përligjur politikën e seleksionimit, televizionit Vision Plus, qofte dhe formalisht, nuk i është kërkuar as një ofert tarifash. E pavarësish kësa Vision Plus u ka drëguar kërkesa zyrtare institucioneve shtetrore, Një prej tyre Ministrisë së Bujqësisë që asoko kohë drejtohej nga Jemingjana, i cili në mënyrë të padrejtë dhe të palishme kishte përjashtuar televizionin satelitor kombëtar nga lista e subjekteve që duhet kishin marr ofertat e tarifave. Duke besuar se kjo është e pasojë e një gabimi njerëzor dhe e shpresuar për zbatimin e të drejtës dhe ligjit, koha vërtetoi të kundërtën. Televizioni satelitor kombëtar Vision Plus në mënyrë të padrejtë është përjashtuar dhe vijon të lihet jashtë listës së mediave të tjera, pasi qeveria shfaq hapur dhe qartazi politikën seleksionuese dhe preferenciale edhe me shpërndarin e reklamave.